është një potencial jashtëzakonshëm. Gizi nëpërmjet një turi pilot arriti të identifikojë që ky lloj produkti turistik, siç janë kullat e veriut, është një atraksion dhe një mundësi shumë e mirë për të tërhequr turist drejt veriut, përveç të tjerave potenciale që realisht ka veriu. Kjo është seanca e fundit informuese që keni Malsinë e Madhe. Deri më tani kemi realizuar disa seanca të tjera përfshi gjithë veriun e Shqipërisë dhe kemi pasur mbi 350 aplikime banor të kullave, të cilët janë të interesuar që kullën e tyre ta kthejnë në aspektin turistik. Ne jemi goxha të kënaqur sepse janë mbi 200 aplikime që janë bërë në territorin që administron DRTK Shkodër, që kalon pra në mes 3 qarqeve, Shkodër, Lezhë dhe Kuks. Dhe tash presim me përfillimin e kësaj etape, dokumentimin pra dhe aplikimet, presim edhe fillimin e fazës së dytë, që është dhe hartimi i projekteve të rrjedhimit të këtyre kullave. Ne si DRTK do kemi primare pikësparit njëherë me fillu me kullat që kanë status monument kulture, sepse me këtë rast ne shmangim edhe problematika në kohë me mënyrën se si janë administruar dhe si janë menaxhuar këto monumente deri më sot.